Një qershor miq të dashur, sigurisht duhet urojmë fëmijët për ditën e tyre, festën e tyre dhe fest të qoftë çdo ditë e kalendarit, por janë dhe fansat e horoskopit që datën 1 e presin me ankthe dhe me përzhitje. Ndaj pa humbur kohë, le të kalojmë tek konsulenti ynë i çështjeve astrologjike, zoti Jorgo Pulla. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Ditë mbar, javë mbar, muaj të mbar. Ashtu duhet, Jorgo, uroj të jesh mirë një herë. Ty për vete jam kurioz, të dalin parashikimet e tua të horoskopit apo patjetër? Shiko tani, asnjë doktor në botë nuk bën operacion vetveten. Problem është dhe kjo. Qartë. Di se çfarë ka? Po ti ke ndonjë astrolog të preferuar nga këto që qarkullojnë në vendin tonë apo i merr jashtë informacionet e tua? Jo, informacionet nuk i marr, i shkruaj vetë, sepse di ku ndodhen planetet. 40 vjet më ketë kam se si. E qartë, e qartë. Atëre, pa humbur kohë, Jorgo, të lutem, për këtë qershor na duhet parashikimin për të gjithë shenjat e horoskopit, sigurisht secili po pret shenjën e vet, ndaj me vëmendje miq të dashur, mbani shënimet. Kemi sjellur dhe datat e mira dhe datat e vështira për sa përket këtij muaji. Okej. Si hyrje, është një muaj i mirë për ata që kuptojnë se çfarë duan dhe ku do të shkojnë. Po. Dhe për disa që nuk i vënë re, nuk i vënë veshin dijes astrologjisë planetare, është pak problem. Por një muaj që mbas datës 7-8 e tutje, në disa data problematike, nëse ka mundësi dhe se keni kohë t'i them, apo t'i them në fund, marrëj me shenjat njerë pasaj në fund. Si ta shosh ti të arsyeshme? Atëherë po flasim disa data që të kuptojnë dhe të rishikuesit tanë, ku do ndodhen në Shqipëri, në diaspor. Në fakt, kemi data pozitive, nëse flasim data të mira që mund të bëjnë diçka, ose të nisin diçka, ka të bëjnë data 3, 4, 13, 21, 23, 24, 25 dhe 28. Përsa përket, ditët që janë problematike dhe mund të na zënë befasi, por çështë problematike madhore, kemi jemi të kujdesshëm, shumë kujdesshëm madje. Kemi datën 7, kemi datën 14, datën 20, datën 27 dhe datën 30. Do të jemi shumë të kujdesshëm sepse në këto data do të dëgjojmë shumë gjëra, do shikojmë shumë gjëra që ka këtu e 76 vjet pa i parë ndonjëherë. Në këtë në rang botëror, nuk është thënë që jemi vetëm në Shqipëri, do kemi ndryshime madhore në çdo lloj fushe, sepse fillimi, ndryshimet kanë filluar që është në muajin që lan pas, por tani është forca dhe ndryshimet që janë të papritura. Duam apo s'duam, do ndryshojnë dhe do kemi ndryshime, por jemi të vëmendshëm, të kujdesshëm. Për njerëzit që kanë probleme në këtë pikë, është mirë që deri në këto data që un them, para këtyre datave ti bin pas çështjeve që ata kanë probleme, sepse do kemi çka të bëjmë me skandale, do kemi çka të bëjmë me çështje që me padrejtësira që janë bërë, çka të bëjmë me çështje që blerje të pakujdesshme, edhe shumë gjëra të tjera do të dalin mbi sipërfaqe pikërisht të muaj, në këtë datë. E kuptoj. Dakor, kalojmë tek shenjat. Tek shenja. Fillojmë me shenjën e parë që është shenja e dashit. Shenja e dashit të duket se janë në një kohë të mirë, të dhjetëshit të parë, dhjetëshit të tretë, janë shumë favorizuar në fushën ekonomike financiare, por dhe atë të dashurisë, sepse në dashuri një lidhje e vjetër ka rikthim. Është diçka pozitive. Të palidhurit kanë një mundësi shumë të mirë, plus përsa i përket këtij muaji dhe muaj vendimtar përsa i përket jetës së tyre. Shkojmë tek shenja e radhës, që është shenja e demit. Po. Përsa i përket demit, shenjës së tokës, ka një gjë që ndryshimet madhore që ka demi dhe gjithçka përsa i përket shenjës së demit është një mundësi e mirë në lidhje me udhëtimet që do të ketë shenjës së demit përsa i përket këtij muaji. Sidomos të 10 ditë që i parë, shumë i favorizuar në çështjet që kanë bënë me bashkim familjar, dokumentacione apo çështje të tjera. Është diçka shumë e madhe në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, një problem që ka pasur me shigjetar dhe me virgjëresh, sidomos duket se e zgjidhin pikërisht tani në 15 ditën e dytë të këtij muaji. Një muaj ideal për lidhje të reja dhe lidhjet me probleme më përpara që zgjidhen pikërisht tani në këtë muaj. Dhe shumë gjëra që do përfitojnë me të djersën e tyre.
në lidhje me çështjet ekonomike financiare, një moment historik për ta, sepse nisin diçka, aty që nisin këtë periudhë do dalin në pension. Qofshin 20 vjeç sot apo 40 vjeç nesër, kanë diçka shumë pozitive për ta. Shkojmë tek shenja radhës që janë binjakët. Binjakët. Binjakët, me qenë se në datën 3 qershor, duke se ka një ndikim shumë të madh, sepse ndikimi dhe dielli në shenjën e tyre dhe Saturni në New York, e cilët ju jep një mundësi plus në çështje të punës ndryshim vendbanimi, punë të reja, rritje në detyrë, mundësi të reja që do të kenë tani në këtë periudhë për të 30 ditë, sidomos 10 ditë që i dytë është shumë i favorizuar dhe mundësi të reja që do kenë tani e tutje. Në lidhje me çështje shpirtërore, një lidhje që ka pas një problem me persona të tretë, kjo lidhje ka bën binjak ujor, duke se tani është momenti perfekt për ta zgjidhur këtë problem dhe për të shkuar drejt e në martesë. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën aktuale dhe diçka tjetër plus në privat, nëse janë shtet ose duan diçka privat, është e mundur të realizohet në data 17 e tutje. Përgatiten, vërtet do të kenë lodhje, por lodhje e kënaqshme. E kuptoj. Shkojmë tek shenja radhës që është gaforja. Okej. Gaforja në farë mënyre, nga 15 maj që lam pas, dhe deri në 15 shtator, do thosha unë, po 15 të këti muaj, ka një mundësi shumë të madhe për të zgjidhur problemet të pazgjidhur më përpara. Është një ndikim shumë pozitiv për ta, si mund të themi, lëm zotëroj. Për arsye, se vuajtjet më të mëdha që kanë kaluar shenjës së gafores, në ata që e merren me menaxhim biznesi, për e merren me çështje paraje, para në dorë, ose bizneset të ndryshme, ka një mundësi tani për të zgjidhur. Dhe një shans shumë i madh për personat që kanë probleme ligjore në diaspor, ato që them për këtë muaj, sepse do përfitojnë shumë në rang botëror, dhe njerëzit që me influencë ose çështje që do të ndikohen, ka bën me ligjin ku përfitojnë ne këtu në Shqipërinë tonë të bukur dhe të dashur. Ka diçka shumë të mirë dhe mundësi të reja për të shenja është diçka pozitive. Në lidhje me çështjet shpirtërore, mundësi të reja që ka të bëjnë me dash dhe me akrep sidomos sa do të të gritën, janë gritje dashurie. Shkoj deri martesë, është diçka shumë pozitive për ta. Super, super. Financat duket sa kanë një ngritje. Do shkojmë tek shenja e zjarrit dhe shenja e gentilesës, luani. Luani. Luanët nga të trea pikat kryesore siç është puna, dashuria, ekonomia, financat dhe rëndësi të veçantë që japin tani, është një kohë perfekte ideale, shumë e madhe për luanët, që ka bën nisma të reja. Nisma të reja që nëse kanë pasur probleme ekonomike këto 3 vite të shkuara, e zëvendësojnë 10 plus, 10 fish, pikërisht në këtë muaj. Në këtë muaj do njohin vetëm rritje në çështje ekonomike, në asnjë mënyrë zbritje. Në lidhje me çështjet që kanë bërë anë shpirtërore, një debat që është bërë para 3-4 ditëve, para një jave, sepse data 26 lan pas ka qenë eklipsi hënor që ai ka një ndikim deri në shtator, dhe po të vini re çfarë ka ndodhur, tani e freskët, nga data 26 deri tani. Po. Ju i keni atje, shikoni video, shikoni çfarë po ndodh. Sepse truri është ndryshe, ne ndryshe mendojmë, ndryshe veprojmë, duhet pas të kujdes jemi me këmbë në tokë. Me këmbë në tokë sepse këto janë fillime. Kemi shumë më shumë gjëra të tjera që do të ndikojnë pikërisht në këtë muaj. Hapi televizorin do ndjejmë lajme. Ju do ndërprisni programin, do thoni, ndërprisni programin sepse një lajm sapo na ka ardhur në studio. E kuptoj. E kuptoj. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën aktuale, është mundësi e mirë për sa i përket vazhdimësisë për luanën. Po. Do shkojmë tek shenja e radhës, që është Virgjëresha. Për Virgjëreshat në fakt kanë bënë shumë në lidhje me udhëtime të rëndësishme, me punë të rëndësishme, sidomos njerëzit që merren me lëvizjet ose merren me mjeksi, merren me studime të ndryshme, kanë bënë shumë në fushën e artit gjithashtu, që kanë një kanë lëvizje për sa përket kësaj periudhe dhe diçka shumë pozitive për ta në jetën në vazhdim. Në lidhje me çështje shpirtërore, një lidhje binjak Virgjëresh apo binjak ujor duket se përfundon, me si kanë pasur një lidhje gjatë, por problematike, por tani fshihen, shuhen gjërat negative dhe vetëm pozitivitet do japi. Një diçka shumë interesante ndodh për ta në anën ekonomike financiare, disa lekë të pamara më përpara, disa shumë të vogla, por për ata janë shumë e marrin dhe do të gëzojnë, sepse e drejta do të triumfojë tek ata, një çështje gjyqësore që e fitojnë, pra kanë bëjë shumë në këtë drejtim. Vijojmë tek shenja e radhës që është peshorja. Peshorja.
Përçesja e peshorës është shumë e rëndësishme, do ishte e mirë për peshorët, ka një periudhë të artë, shumë të artë, për sa i përket çështjeve problematike më përpara ose janë bërë padrejtësi ndaj tyre, është momenti tani që ata të nisin diçka nëpërmjet ligjit ta realizojnë, ta stabilizojnë dhe të dalin mbi sipërfaqe nga çështjet që kanë pasur. Është i moment perfekt tani që mund ta zgjidhin këtë problem, se është çështje madhore për ta. Dhe e zgjidhin në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, lidhjet megafore dhe me bricap, sidomos është i moment perfekt, ideal për ta dhe mundësi të reja që do kenë tani etutje. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, aska zbarohet tek peshorët. Mhm. Shkojmë tek shenja radhës, që është akrepi. Po, me shënime këtu. Kështë është akrep? Akrepët në fakt, me qenë se do kemi një mundësi shumë mirë tani, në lidhje me një pasurit paluajshme, do jepet a leje do kemi, do marrin ta, a një diçka që do gëzojnë shumë, që është një pasurit paluajshme, që do përfitojnë nga kjo, dhe është një mundësi shumë e mirë dhe tepër ideale për vazhdimësi. Por është mirë që ti përmban fjalëve dhe bisedimeve që kanë bërë në muajin shkurt, nëse ka qenë diçka, për shembull, jepet një tokë për pallat, edhe kanë mundësi që ta hap në atë kohë që është bërë një bisedë, por nuk ka përfunduar dhe vjen koha tani që përfundohet dhe arrin në finishin e tyre. Është diçka shumë pozitive, madje ideale për sa përket mundësisë. Mbas datës 10, sepse në datën 10 kemi ndikimin e Merkurit në retrograd, por dhe eklipsin e dytë të vitit me datën 10 dhe kjo do thotë data pozitive dhe kjo është në individ pastaj, ja ta din ku të na gjenë, s'është e nevojshme ta themi, por gjithsesi është mundësi shumë e mirë tani për të zgjidhur probleme të tilla, është koha ideale. Ana shpirtërore dhe ekonomike është favorite. Shkojmë tek shenja radhës që është shigjetari. Për shigjetarët do fokusohen më tepër në çështjet ekonomike financiare, në lidhje me disa bisedime që kanë bërë me persona të tretë, një punë e shumë të madhe që ata do marrin përsipër. Dhe është diçka interesante dhe favorite, sepse do të arrin në atë çfarë duan ata, dhe në anën shpirtërore, edhe pse tani një problem i vogël që ka ndodhur para disa kohëve, gabimisht, rastësisht, sepse shumë gjëra bëhen, nuk është absolutisht asnjë problem i vogël, mos kenë merra fare, mos të shqetësohen, sepse koha ka treguar që din shumë mirë të stabilizojnë gjërat. Në lidhje me çështjet që kanë bërë me ekonominë, lidhje me financat, lidhje me marrëveshjet e rëndësishme. Është një kohë perfekte tani në këtë periudhë sepse ka të bëjë shumë në ndikimet e pozicionimit të planetave, është një mundësi shumë e mirë tani në këtë periudhë, është periudhë ideale dhe favorite. Shkojmë tek shenja radhës që është Briciapi. Po. Për Briciapët. Briciapët të përgatiten për udhëtime, përgatiten për çështje punë të reja, lajme të mira që kanë nga sot, nga sot. Do thoni ju dita e martë është ditë shumë me fat do të thosha unë, sepse është ditë e Marsit dhe dita e Marsit, planetit Mars, jep një shtys më tepër, sepse thot jeni në pozitivitet, vazhdoni, mos frini gjumë dhe esni përpara sepse rrezku është për juve dhe ju përket juve. Është një moment perfekt në lidhje me punën dhe anën ekonomike. Në lidhje me çështje shpirtërore, pak të vëmendshëm duhet të jenë, sepse mund të keq kuptohen me partneren e tyre dhe mund të kenë probleme më vonë. Shkojmë tek shenja radhës që është Ujori. Po. Por ujorët mund të flasim shumë, por atë që do veçojmë është nëse kanë ndërmën për të bërë ndonjë shitje këtë periudhë, pasurie apo diçka tjetër, le të presin pak. Mbas datës 10 mund të realizojnë diçka se është mirë për ata, sepse mbas datës 10, se datën 10 kemi eklipsin e dytë që për këtë vit, që është i diellit, por nuk është mirë që bëjmë shitjen atko. Mbas datës 10 mund të bëjmë çfarë të duan. Ana shpirtërore, për sa të këtu ujorit, kanë bën shumë sepse një ndikim megafore dhe me shigjetar, në shigjetar sidomos, është një moment perfekt dhe diçka interesante mund të ndikohet pikërisht tani. Vijojmë tek shenja e radhës janë peshqit. Po, e fundit. Po, për peshqit kanë dhe shanse më të madhe për këtë muaj, sepse do flasim dhe tre shenjat më favorite për këtë muaj, por për peshqit do të thosha në lidhje me çështjet ekonomike financiare, në lidhje me marrë vendime të rëndësishme, në lidhje me çështjet që kanë bënë me punën aktuale të tyre, do marrë një tip kredije buta, kredi që është me Europën, si i bie, diçka e tillë, që evropianë që investojnë në fusha të ndryshme. Që kanë të bëjnë, është diçka shumë pozitive për ata. Ti bin pas se do të dalin të fituar. Mos merakosen se dikush i tretë futet në mes dhe thotë që më jep mua 5 lekë se do ta rregulloj unë. Mos futet asnjë gjë, sepse din shumë mirë të stabilizojnë gjërat e tyre vetë. Dhe është një mundësi tani për të arritur qëllimin në anën shpirtërore. Një lidhje perfekte, bashkim familjar me akrep,
mund të jetë Franca, mund të jetë Amerika, mund të jetë Gjermania, ka të bëjë shumë akrep dhe dem. I diçka perfekte, ideale për ata. Në përgjithësi, ishin këto 12 shenjat për sa përket këtij muaji të zjarr, po në një kohë dhe të ftohtë mes dimri. Jorgo Pulla, unë të falenderoj shumë për çdo informacion dhe fjalë ngushëlluese dhe inkurajuese që na the. Të përshëndes.